Ndërtimi i objektit privat në oborin e Fakultetit Ekonomik shkel hapur vendimin e Gjykatës së Tiranës pas reagimit zyrtar të Bashkisë së Tiranës e cila pohoi se ndërtimi është i lishëm. Stafi pedagogjik shprehet se ky objekt po dëmton njëkohësisht planin urbanistik të qytetit. Ata shprehen se së shpejti do të bëjnë edhe kallëzim në prokurorinë e Tiranës për këtë çështje. Është ndërtuar një ndërtim pa leje, 4-5 kaç dhe vazhdon të ndërtohet edhe me katet e tjera, duke shkelur të gjitha vendimet e Gjykatës së Tiranës që në muajin maj të vitit 2013 dhe gjatë periudhës së zgjedhjeve, duke përfshirë muajin qershor, korrik, gusht dhe në vazhdim, ka anashkaluar të gjitha vendimet e Gjykatës së Tiranës duke shkelur ligjin katërsipërisht. E dyta, Tirana ka një plan urbanistik, e cila është miratuar nga Këshilli i Bashkiakit të Tiranës. Shumë shpejt do të bëhet edhe një kallëzim në prokurori, pasi janë shkelur, siç thash dhe më përpara, gjatë periudhës së zgjedhjeve, duke shkelur vendimet e Tiranës. Dekani i këtij fakulteti, Sulo Hadëri, shprehet se bashkia nuk është e aftë të marrë masat e duhura për të mos lejuar ndërtimin e këtij objekti, edhe pse është pa leje. Bashkia është e pafuqishme për të pezulluar ndërtimin, sepse nuk ka sigurim pa dije si element gjyqësor, juridik, nuk ka sigurim pa dije për vendimin e gjykatës faktit lidhur me shfrytëzimin e lejes ndërtimit të këtij objekti. Faktikisht ky objekt është pa leje, por unë nuk e di domethënë çfarë është sigurim pa dije çfarë sulm. Ky është mendim që bashkia duhet ta marrë si institucion që ai është kompetent për të dhënë lejen. Dhe për ta pezulluar. Stafi pedagogjik i Fakultetit Ekonomik paralajmërojnë se çdo ditë do të zhvillohen protesta kundër këtij ndërtimi, madje protesta do të zhvillohen përpara bashkisë dhe kryeministrisë.